Kush është Valeri Zaluzhnyi, arkitekti kundër ofensivës ukrainase që dërmoi trupat rusë? Në kohën kur po zhvillohet kundër ofensiva e ushtrisë ukrainase, trupat ruse kanë filluar të tërhiqen nga rajoni i Kharkivit. Siç raporton Bild, personi përgjegjës për sulmin e ofensivës është kreu shtabit të përgjithshëm të ushtrisë ukrainase, Valeri Zaluzhnyi, që organizoi mbrojtjen e Kievit në ditët e para të pushtimit rus në Ukrainë. Kush është Valeri Zaluzhnyi? Washingtoni, Moska dhe shumica e botës kanë pritur që Rusia do të shkatërrojë ushtrinë ukrainase për pak ditë. Por jo edhe Valeri Zaluzhnyi, kreu i forcave të armatosura të Ukrainës, një strateg i betejave që çoi deri te momenti që trupat ruse të tërhiqen, të mposhtur dhe poshtëruar. Nëse një personi do t'i atribueshin sukseset e deritanishme të ushtrisë ukrainase, mbrojtja e Kievit dhe ruajtja e kontrollit në shumicën e qyteteve, ai është Zaluzhnyi, 48 vjeçar me gradën e generalit, që lindi nga një familje me traditë ushtarake, kurse presidenti Volodymyr Zelensky vitin e kaluar e mbroi në krye të forcave të armatosura. Zaluzhnyi dhe e prorët e tij të lartë ushtarak të Ukrainës ishin përgatitur për luftë të hapur me Rusinë që nga viti 2014. Ndryshe nga për shembull Norman Schwarzkopf, i cili udhëqi trupat amerikane në luftën e parë në Gjirin Persik, ose David Petraeus, i cili udhëqi luftën në Irak dhe mori nofkën mbreti David, Zaluzhnyi kryesisht shmangu vëmendjen dhe famën e komandantit ushtarak, duke u larguar nga i rol dhe i adorzuar Zelenskin, ish aktor dhe komediant që fitoi vëmendjen e opinionit.